Votuesit zviceran refuzojnë caktimin e një pagë minimale e cila do të ishte më e lartë në botë. Nëse kjo do të miratohej, punëmarrësit do të ishin të detyruar për të paguar nënpunësit e tyre me të paktën 4470 dollarë. Mbështetësit e referendumit kanë bërë me dije se kjo nuk është nevojshme për njerëzit për të jetuar një jetë më të denjë. Ndërkohë që kritikët e këtij referendumi kanë qenë të mendimit se kjo do të riste kostot dhe papunësinë për shkak se të rinjtë do ta kishin më të vështirë për të gjetur punë. Ndërkohë që kundër propozimit të Unionit të Tregtisë për të mos patur një pagë minimale, më pak se 53600 dollarë në vit, ka shkaktuar shumë debate. Ata kanë argumentuar se masat janë të nevojshme për shkak të kostove të larta të jetesës në qytetet e mëdha të Zvicrës, si Gjeneva dhe Zürich. Unionet janë të zemëruara se Zvicra, një nga vendet më të pasura, nuk ka një nivel minimal pagë, sikurse e kanë fqinjet e saj si Gjermania dhe Zvicra. Ata janë të mendimit se të jetuarit me më pak se 4000 franga zviceriane në muaj është e pamundur për shkak të qirave, sigurimeve dhe ushqimit që është i shtrenjtë. Paga minimale në Gjermani është 8.5 euro në orë në vitin 2017. Liderët e bizneseve dhe qeveritarët bëjnë me dije se papunësia e ulët dhe standardet e larta të jetesës tregojnë se nuk ka nevojë për ndryshime. Bizneset e vogla dhe në veçanti fermerët zviceran kanë qenë të shqetësuar se do të ishin të detyruar për të paguar punonjësit e tyre rreth 4000 franga në muaj, çka do t'i çonte në rritjen e çmimeve të produkteve të tyre në treg. Pjesa më e madhe e punonjësve zviceran me pak të ulët punojnë në industri, hotele, restorante dhe pjesa më e madhe e tyre janë gra.